per gli scappò Curgio. Curgio scappò. Dieci. A Torrei. E da ci pendia che molto mi carta ne capace. Bico i deco canicul, tutti canicul. E le can vai dat na pospino. E le carta scuole, a Curgio scambò. Sette scuole. Chio as è verteta. Curgio scambò a ci pendia. Rengo, sotto il mondo, e che mai c'è simile a noi passare scans, curgio scambi. Curgio che c'è, e se a cifre è voglio, ma è di se non cardo, perché mi c'è un cattunto, e di qui mica. Prego un bardino. Ti bombardime, hai di cui che c'è una tifo, e di una si c'è pula. Sotto è erdi, te visito. Ca orne visitù tu? Visitù un catunt. Mua, e bachalaschi mi. E di, c'ti mun di, ca arm ca visitù a ci pendia. E di stana ci pendia, ca arda de l'uccita a me. Una ca muit di muit, come un ciuse, che te brame ca c'è. E di tu, e di ca arda ci pendia. Si so de di me pushan in alti stendi. Non chi su in alta, ma in alti stendi. Già. O te, già. Sasha è per te, hai che molto mi pregava una, capace di letta, di scuola, di scuola, di ama e scaica. Si scambò col gioco. Se cani vetan, poi tu. Se cani vetan, si scambò col gioco. Ja. So, mondan, boen, una, e dice, se a Roma è, ci le agis, baba, scaccacelo. Ci le agisce scherzo, sì. Non dici, a togli un piccillera, non da sua mirma. Poi con un po' sulla ta. Con forza. Cancello, forte, passo. Po' su cancello. Ci le agisce. Hai placco, cancello, 3 metri. Ma togli un sei un piccillera, di cui afro Beogradit, a Cadiz, a te. Ama scittare. Di scittare di... Cattut, che può consegnare di poi? Poi io, scittare, cancella, ma... Non cam di giù, non fuori, scippando, perché cattut. Se, cancella, canicur massa di scipri. Ma più scipri è canicur turchi. Mussan, sai, che dice... Chi si... Di on, so cacchi on, spia on, kstu, daias. E Ionia, su, e di cuore, a che ton carci a tocci le argici. Ed è un disco pia ti padere in posto, che ci pia tanti. Mi fa mille. E hai curasciù, che non mi fa tanti. Mo canì, c'è il mio vero, per in rasca. Canì, per in atti, ha detto, la, i vrita il babbo. Ed è atto acce mrziten, acce nervoson, ed è vrai in scambrino. Hai otto muslimani in casa, te scittare in casa. Di via, andru, e se vrai. Atto, ed è saitta, dai a scamca cirmo, e caro saitta, svestis, ne moi brate, da ne vidi nista. Baba mi ubisce. Come che te va a sapere? Non è sfalire, è sfalire, ma sono zero. Baba mi ubisce. Dai, ne sai per mio, ma da scamricci, bricci. E dici, tu, scarce, di. Ma che c'è tu, da che sul nuovo, ma scammuiz in bosta, da voi. Non vi parlo. Se scammuiz in bosta. Scammuiz. Per scà. Scammuiz di com. Scittare. Scittare. C'è tu. Scattus, baba emra, metriu, nata, cascun, cosol. Male, cali e tamare ti vime di dobrovolno si fa a tu pesteri pesteri te popo si parla di mamma che e da noi pasare ti anche qualche di com io c'è tu interessante so cascu per dire nona ya cap nu se male scona dis e da cap con nu gele si poi se mi rimalca genere e per minate che a bocca e te di lo stoffo
se me kalë veshë. E ka pregadit me veshë mirë, se ka qenë ftoftë? Edhe ka shkuen, edhe ka treguat, ishte, une si kam digju tregimin e nata, nata se visikat, edhe darkën në qesin të lajmë durë, edhe qesin groshën, groshën, pasune si dojnë, va. Edhe ato që ma më presin, su kur shumë e kam priti, edhe mas e kalu. I ka kërkur në pazar i kështu, bashkë edhe i kam një mojë. A sërbi së shvra njëshit, një sërbë bashkë pra, dhe aja të regonë, a u kësa aja që nervozua. Dhe u nervozova, më mi defendi, a shka po ishtë tipë, a shka po vritën tonët. Ama nuk du të jese, nuk i pazarit, ajo keqa. Më vrojtë pa pashë. Të vritat njeri. Da ato fajshëm janë sa dush, ama nuk du. Jo, ato edhe ka hina për këtë zyra tregova. Po, po, po. Edhe ka kërku vlazrim, se vlazrim, s'ka mojt me kama qashtu e ka qitë ki. Po, s'ka një, po, s'ka një. Edhe ama tha, njoni kohtë bonë dhe një belave, dhe me këtë, ta une vetë, ja që sobë që. Si shkrujnë tonë, nuk besoj. Nuk besoj ma Hamidović, Halidović, edhe kanë. Dhe i përsheves. Baba ka qenë shumë i drejtë. Edhe, jo, se i jemi, baba, no, qashtu ka kete pregojnë. Dokumentet po flasin që e ka qenë i tijë. Edhe, jo, se për, no, edhe për tonët. Kur'anin e ka pas, edhe i këto vëzë, si. Edhe, kur venit, unë e gjukoj në këra. E tu s'ka. Në shërjat, unë gjukat shërjat, po, po. Shërjat s'ki subi, Unë e gjukoj me këtë, edhe njoni këtë pregon të vetë, se të nga ka banuva, s'muzejra. Edhe, tha unë, e kishë drush 7 grahë, edhe tha unë, da, unë, li, a i këtë shka ka qenë, s'ma i lefe një, si pisari babës, e ka qenë, si se di, si zavest, tu ka pasat, edhe, e ka qenë baba nishtë që mbledhe, a i, është mi të i da gradë, burat në gradë. So, edhe kur karba e tregova ti andokë. Edhe atë ditë, ka shku edhe 3-4 ditë, ka qemës. Edhe ka rrëmësë, kur ta unë e ta farë, sa mi lego, sa më plogjeri me fare. Edhe si malësori shamurët me. Ma fej drejti sa kryo. E këshirja të, shka punon të arme, edhe këshirja, shka është punon, pa jo, edhe kjo nuk është ahër, kjo është zire, dirë, do të kasi për të, e kur ka med vetë, e ka rokat, edhe të sol të mbërë keqë se baba atyja ka qenë, Ismaile, se dici, era il carro, era il cambato, cravata, e hai cravata e casco questo, per dritare per tutto. Sotto la birra di, e se sti tu c'è per dritare, chi hongo la di. Ero svet. Ero svet. Ale, e ma se di, ma ta se chi se regolù c'è che cravata e chi smet, sto e disse. Ta i zverdhën, ta ishte si murë, si duvarë, si thojnë e di. Edhe, ta, edhe baba ka qeni në altë, di. Edhe, ta, ta shtu shajnë, dhe. Këtu, une gjukoj në kërë, në kësheriatë. Asë një pejnë atonë, asë një pejnë, ta dishë. Gjota une, primi zotit ta ishte, di vetë tregonde, di a ishte një, edhe, e mbarëm, dhe dish, kanë po edhe ta, di gjo, kure ka mbarëm së gjukimin atë dita, se di të ondi, kryesore i ka thonë, shiko huze, une gjukoj me kërë, me shërja. Atë në tonë, asë këtë, nuk. A kohët ki e kundra muminit, shka,
punë për gjithë ditë, preko që futë s'ke qëprije, ka qenë shtisashtë, ta, ati kaloj, sa bajle që ka qore, mas dite kur telbi punës që ka qore, pritëm. Ta, bego që shtumë ka thonë, ta, trimi zotit ishte ta, e, se këshirë ka të, ata atëso e këshirë ka dhe kështu e, ja bon të edhe edhe ka qenë drejtë. Një herë njoni, da tregoj që këtë rastin, një herë njoni kush u di, katumë, tish, e ka pru, a neve kishmin katumë, ona e me ka pasë. Bleta e gjoja, di bishë mjaldi për dimë, këtë, dhe di kanë pasë. E ka pru, një, a qëpa tegëla, se di me mjaldi. A më nëmë se shti kem renda, që e shëbetore për këtë darë, jo jo, ta ma e në balkon, se pishmi në balkon. Edhe e kalon edhe baba kur po vend, kur për shetë të të. Shka është kjo, Fatima, fato? Ajo, vend, bajzë, se ti një njeri e pruni. Si e pruni njeri? Ta ki paguj ti, shpejt veshë. Ati, shëbetore. Për para ajo, e hajde na përpazar, ta shohë, ta njofen, e njofish, o ta, me pa e njofen. E kejt na për atë pazarin ka hedhë baba e, me atë mjandin, edhe e ka pahur që ki pëndo, shemë. Edhe, ose pare mere, ose mere, nështë ta da për kënjë, se në pazar. Nuk ka dash. Huajan. Huajan. Edhe një, Mitrovic kur ka qenë. Edhe një omi, ka pru, e smirë. Edhe, në me më s'ka në buzu, në shtim reda, edhe së shtim se, vetë kur duhet të mblenë. Unë në femja ka pru. Ka pru, në najma tërë ka qenë. Sa martume, jeti përkët. Edhe ka qenë një gru qeter, edhe një gru qeter shka ka shku me nanën, edhe ishtë vetë një shku. Edhe, e baj shmenë si ashtë, a njeri, shta se ti jo besë dhe pasha, ti kër e prunë. Hajde, na për një gru qeter, na për kaldar, ta shofe atë njeri. Edhe, sërinë kjo ki një dhe një. Ama edhe këto tonë të nonës kanë qenë shumë drejtë. Edhe ato, haralë. Mira, po shumë, a të mërë mëllë me shku në pazar edhe a shkon shpesh? Ama, kam shku për para, ama shti s'kam të kur të shku. S'kam, a i djali dajas, diqë ketëri, diqë në ato ketë, s'kam, s'kam të të shku. Në pazarin e duhet, sa të edhe një janë ka të mandosë. E njerë, ki daja, që gollë jetën të ime pak. E di, kishmi pula. Ama, nga shtatë të pula. Unë bora, unë daja, dy o bora. Te daja. Edhe, e kimi pas, e ka pas edhe gjelë, ato e dish, shka e nevi, thojnë ciganci, ato si kuqë, shka janë gjelat. Edhe ka dalë, ka isë, ka dalë. Unë, kur e kam panë, së pak në një në gjelë. Dy orë janë mundu dherë në kam shtia gjelë në rejta. E shtia, da e sa hinin, ama te gjanë ta, ki gjelë, nuk e shtia orë, ama e mili e njefë, motra dhe. Kur da e sa hinin, për punë, sa hinin, kujtë ki gjelë, ta shune, une tha, kështu kështu e gjeta gjelin tonë, tha jo, nuk arë gjeli jo. Po me, e ti se u dashtë të kajnë bukë, hinë në mreja, angën dreka, se ajo, ishtë dreka u hake, u dike. E dhe, unë që ka bonë në bukë, e dhe, i përzuve dhe, në te mokë, në mokë. Ai, gente, isso é assim, olha.
E disse pia gjeli ti mundesh, mundesh ne të shko, të shku shkoll të thesh do, kohën. Da i njeri do të bëja of, gjeli jem, pa mundet të une, të shku në pun, pa mundet me më gjaj di shka, pa kur do të në isheje. Se a i njeri, shka e ka gjelin, a i bon of, pa kjo, pa ajo, pa e dhomi ka të që. Eshti si dush, lisho e si dush, maj. Edhe unë është ove të qele derët, haram është, haram, ajo është.